Turizmi është një sektor jetik për Durrësin. Në një intervistë për Adrianet, kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës, Elbanis Teri, duke folur për përgatitjet e sezonit turistik, nënvizon faktin se pasojat e luftës në Ukrainë kanë lënë gjurmë në këtë fazë, pasi është shoqëruar me anulim të prenotimeve nga turistët që vijnë nga vendet e prekura apo edhe ato përreth, si Polonia, Bielorusia, duke shpresuar tashmë që të gjejmë zgjidhje te turizmi patriotik. Sezoni turistik po afro, bizneset po fillojnë në përgatitje dhe kanë filluar përgatitje tashmë bashkë me institucionet vendore, cilat kanë filluar të marrin masat dhe shpresojmë shumë që ky vit të jetë një vit i suksesshëm, paktën sa i viti kaluar, me gjithë vështirësitë, se jo çdo gjë shkon ashtu siç duhet, ë. Është me vend faktikisht kanë filluar të merren masat në lidhje me menaxhimin e mbetjeve, që të mos na përsëritet përsëri ajo situatë papëlqyer e ambientit në të cilët po themi jetonin turistët ku pati problematika në lidhje me evadimin e mbetjeve. Ky problem tashmë po themi është futur në rrugën e zgjidhjes dhe është zgjidhur. Kanë filluar përgatitjet duke bërë ato investime të domosdoshme për sa i përket përgatitjes, qoftë të pjesës së hoteliere, qoftë të pjesës së plazheve, qoftë të pjesës së restoranteve apo bizneseve të tjera për sa i përket përgatitjes për sezonin turistik. Por shpresojmë shumë që të mos na ndikojë lufta në Ukrainë, mos na ndikojë për keq, sepse një pjesë e mirë e turistëve të cilët kanë qenë, vinin nga këto vende apo vendet rreth e qark zonës, që ishin Polonia, Bielorusia apo vendet tjera, kuptohet që kanë anulluar ato rezervimet që ishin bërë para fillimit të luftës dhe mendojmë që ata do të mungojnë këtë vit. Dhe shpresojmë shumë që ata vende që kanë mbajtur si gjithmonë turizmin patriotik në radhë të parë, që kanë mbajtur peshën kryesore të turistëve në qytetin e Durrësit, të mund të mbajnë akoma edhe këtë radhë të bardhë dhe të mund të kemi një sezon turistik të suksesshëm. Gjithashtu do të ishte me vend, do ishte me shumë interes nëse do të vinin edhe turistë nga vendet perëndimore dhe ka një qasje në rritje të numrit, për shkak edhe të kalimit të situatës vështirë të Covidit, dhe shpresojmë shumë që të paktën ky vit jetë po aq i suksesshëm sa viti i kaluar në fushën e turizmit, gjë e cila do të ishte jetike për sa i përket ekonomisë së rajonit, ekonomisë qarkut Durrës, për sa i përket sektorit të turizmit, e cilat mund të zbusë sa do pak ato vështirësi të cilat janë të mëdha, që ne i dim gjithë, si që janë rritja e çmimeve, rritja e kostove, ullja e fuqisë blerëse për qytetarët, dhe të kemi mundësi që këto burime të ardhura që do të vinë nga turistët të mund të ndihmojnë sa do pak ekonominë. Kryetarisë Teri shprehet se rritja e çmimeve ka filluar të ndjehet në restorantët dhe subjektet që tregtojnë prodhime deti. Kjo, si pasojë rritjes së çmimit të karburantit, që është ndryruar në një pengesë për sektorin e peshkimit. E gjithë flota është e stacionuar në port dhe nuk ka interes të ushtrojë aktivitetin, pasi del me humbje, si rron ai. Çmimi i produkteve të peshkut është rritur, siç janë rritur produktet pothuajse në të gjitha fushat, edhe lëndët e para dhe në të gjitha, dhe kjo vjen si pasojë rritjes së çmimit qoftë lëndëve të para që ne tham, po qoftë çmimit të karburanteve, naftës, gazit. Sot që ne po flasim, sektori i peshkimit është i stacionuar në port dhe nuk po del që të ushtrojë aktivitetin e tyre të përditshëm, për arsye sepse kosto e karburantit është e papërballueshme dhe nuk mund dalin me fitim. Dhe kështu që shteti në këtë rast është e domosdoshme që të mund të ndërhyjë me paketa mbështetëse për sa i përket furnizimit të kësaj flote me karburant, me qëllim që ky treg të funksionojë normalisht, që edhe mos kemi ato pasojat pastaj qoftë ekonomike, po qoftë edhe në rritjen e numrit të papunëve. Problemi më i madh i biznesit mbetet mungesa e fuqisë punëtore, duke detyruar atë të marrë punëtor nga vendet e Azisë. Kjo nuk përbën më risi. Ne e themi dhe e rithemi dhe vazhdojmë ta themi në vazhdimsi që e gjithë Shqipëria, po Durrësi në veçanti, ka problematik të madhe mungesën e fuqisë punëtore në pothuajse në të gjithë sektorat. Po kërkohet një zgjidhje në sektorin turistik, duke kërkuar për të punësuar
të huaj, të ardhur sidomos nga zona të Azis, Filipine, Indonezia apo këto vende tjera, Tajlanda, por janë shumë pak për të përballuar këtë sezon. Është shumë vështirë, por shpresojmë shumë që të paktën një pjesë e mirë e atyre që funksionojnë me punësim sezonal, siç janë studentët, në rastin konkret gjatë sezonit veror, të mund të japin një suport edhe të mund të ndihmojnë këto biznese me qëllim te kalimin dhe plotësimin e gjithë atyre kushteve për të ofruar një shërbim sa më të kulturuar dhe një shërbim sa më cilësor për pushuesit. Rritja e kostos së prodhimit, rënja e fuqisë blerëse dhe fuqisë punëtore mund të çojnë deri në mbylljen e bizneseve në qytetin bregdetar, deklaron kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës. Ne po kalojmë nga vështirësia në vështirësi. Nëse po vim nga një periudhë dyvjeçare e cila përfshiu tërmetin dhe Covidin dhe pati ajo pasojat e veta, gjithë cilat po pasqyrohen në shëndetin e bizneseve, po themi edhe përgjithsisht situatës ekonomike në qytetin e Durrësit apo në rajonin e Durrësit, në qarkun e Durrësit, pa diskutim që do të ketë vështirësi. Rritja e kostove të prodhimit, rritja e çmimeve të lëndëve të para, mungesa e fuqisë punëtore do të ulin konkurrueshmërinë e bizneseve të rajonit me bizneset e vendeve të tjera dhe automatikisht do të uli prodhueshmërinë dhe absolutisht këto do kalojnë në vështirësi. Nuk është një situatë lehtë dhe këtu kërkohet, domethënë, sidomos ato biznese që do të jenë biznese, përgjithsisht bizneset e vogla do ta ndjejnë më shumë apo ato që janë të strukturuara keq, po themi, do të kalojnë vështirësi dhe mendojmë që mund të ketë edhe mbylljet bizneseve apo reduktime të aktivitetit të tyre. Në nivel qarku, në Durrës operojnë rreth 12.000 subjekte tregtare që përbëjnë afro 10% të biznesit në rang kombëtar.